Mirë mama! Mirë mbrëma të nderuar miq, dhe mi se keni ardhur. Ja, kur i takojemi sërish, po në këtë mbrëmje të fundit të kësaj jave, e premte 4 nëntor 2022. E bukur ishte kjo javë. Mos është Black Friday apo jo? Është javë tjetër? Jo, Black Friday është. Oh, në fund. Javë në fundit të nëntorit. Aman se na tremët. Jo, mos afit për fare të tremësh. Ka fëmijë mirë, për mbahau kur tremësh. E lëshon veten. Po. E pe dje në darkë atë. Ku ti nëse si më duhet ajo sigur mezi e prete. Ora, unë nuk e kuptoj. Unë nuk e kuptoj pse punojnë këto televizionet e tjera, këto programet e tjera, pse punojnë në ato orë. Po po doli dielli. Dielli ka shumë të trajtuar. Dielli çmëse. A te klipson? Edhe vini një telenovela aty. Po për herë të parë në Shqipëri Hard Talk. Old Dog është. Hard Talk. Hard Talk. Kështu rock metal çka gjithë. Metalika, Metalika po. Ça thua mundi? Është bisede fort. A bisede fort. Si bisede? Kush e bën këtë Hard Talkun? Pas ka bërë kolball ato. E, kur la emisionin? Hard Talk. Ça la? E la te topi. Jo. Për në topi si e kishtë, Talk Hard, jo. Jo, si si kërë? Talk Hard, jo, jo. Në s'ka se emisione tani këtu në Shqipëri këta bëjnë. E po mirë. Emisione dhe. E le të dalë. E bëjnë bisedë më shumë duke të reguar orën. Ma orën, ja, shu? Mira, e. Opa, i dhe Blendi Fejziu, andeja, i të reguar dhe aji, 2 orë aji. Një këtu, një këtu, një këtu. Shka e yllin kësaj qetë, shëku i patrioti im, i thjesht fare. A, dire, i që asë gjë. E të mbarkë ka. Nese, ne. Si ne. E, pa, shko sa bukur kështë e folë, dhe gjoj. Pëllet. Hajde, Yli, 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 thash unë. E, di. Êshtë një shefim luksoz për pirë kafen edhe për të... Jo, tash se me e keni një përgjigje. Për qërënë si e ka këto mobet, do bëjmë një gjithë mobet seriosës. Qëfar të shuhën ju fitore apo humbje për partijin tuaj në 14 maj? Unë nuk e di a është Erjoni, a së Erjoni kandidat, po unë di që Erjoni duhet kryetar bashkie, këtë di. Edhe ja, për këtë pashartësi. Edhe nuk diskutohet që çfarë do lloj pjelle të nxjerrin ato pseudo primaret. Erjoni do ta shkri. Kjo nuk diskutohet. Ne këtë çfarë do bësh me këtë tigrin e Tiranës ti? Çfarë do bëj thash? Do ta heqim. Po, vërtet. Mandi. Njoftoni këtë tigrin e Tiranës. Edhe këto 6 muaj, shtyu si të shtyesh tuaj, por ndaç mbill pemë, ndaç shkuli. Sh mandati i fundit. Ike. Ike plaku merre me gjithë kullën e fizave. Mandi. Nuk po qeshin ta po gëzojnë. Po normal është. Këta, ja, e kanë legjit. Goni me Jeffrin do të janë me ne. E kanë legjit. Jo, mar, jo, jo. Pas ka filluar fushatën thotë. Pas ka filluar fushatën këtë. Po jo, në prill muajin e fundit. Po ne ka filluar fushatën po thonë. E dëgjoni edhe. Ku do të ndihem keq si i ardhur. Dëgjoj. Është shumë mëkat, është shumë turp madje, që në vitin 2022 platforma e gjithë atyre që kam dëgjuar deri tani që duan të na mundin është nuk jam unë i ardhur në Tiranë. Çfarë gjuhësh? Dhe në fakt, të vetmit që nuk ankohen për këtë rritje të Tiranës janë tironësit e vjetër. Se secili prej tyre merr 30-35% të pallatit ri që ndërtohet këto ka vetë shpëtojnë kurorat që rrinin deri dije ke shtëpia e Qerpiqit e sigurisht hapet Tirana me çuna dhe goca edhe familje të reja që kanë ardhur nga gjithë Shqipëria. Dhe ne për treguar që kjo Tirana jon do t'i ndihmoj të gjithë, edhe ata që sapo kanë zbritur në Tiranë, se kur u bon kryeministra dhe president, ata që erdhën nga ana e anës dhe vetëm kanë përçar, nuk mundet të përdorin një gjuhë që nuk vlente as në atë kohë, e sigurt nuk vlen as në këtë kohë që jemi bërë mbi 1 milion banorë. Dhe në qoftë se Tirana i dha mundësinë të bëhet dikushi, edhe Ilir Metës dhe Sali Berishës, do t'i japi Tirana mundësinë çdo çuni dhe çdo goce që vjen, do të punoj, do të studioj, edhe shkofshin dhe më lartë, e bëfshin gjëra shumë herë më të mëdha edhe më të mbarë se gjithë ne së bashku. Edhe për ne thamë, na vjen ti. Edhe ne që kemi ardhur di, kam filluar 80-të. Un kam filluar mësoj Tironçën, un kam marrë 74 në Xhefi. Tiron? Çfarë do të thoj, jam një... jam Tironz, jam. Po Tiron. Se më çeri duke mund të. 80-ta u çar për çer do thon, po 6 vjet e bën ti.
me të pyetun, do po të provokoj me i pyetje, ha. Me i pyetje. Du me kuptu, jetë Tiranës si jetë Tiranës. Po. Jasë Dromës ti? Jo këtu, Asmon. Asmon dhe Osman, dhe jo. Po që një vëzë Dromës? Po, jesë Dromës si që në Tiranë, me ja. Jo, po i ka thonë kynë. Po të linde e të bejë, jesë Dromës, sa puni rokojshinë, dhe si tu. Ta qëtë e kokën zero. Të rinë dhe me një të kërë. E, pa e drodhi tani tha që me të ardhën, se vjen punë e votave, duke gjithë vitin Tiranës. Tiranës, Tirana jonë, Tirana e kontraditës, e luftës, e paqës, e... Tani deli thotë jo të ardhurit, sepse doli ky... Blendi Kliç, i si e ka ky? Belind Kliç. Belind, e, doli ky e tha unë jom Tiranës ta ky. Në nëse se është targë ti është Tiranës. Kupton? Mos në shikon neve që jemi... të ardhur emigrant në Tiranë. Se kush do ta mundi këtë pastaj? Të ngrihem unë Jeffrey, pam, mundim. Ora këtë do ta mundim qoftë edhe një gomar të vëmë në vit, do ta mundim, po e kam fjalën dëgjoj se kush do ta mundi këtë. Të ngjerrëm një vim në këndi të ftuarit. Nder për mua sonte që në studio të kem atë që avokat, të po e zgjatë shumë, unë me si prejsë dialogën, të dialogojmë bashkë. Unë në bukuroshe, është... është këra i qime, që... Bashkë, shumë e bukurë, është bukurë. Përim dhe i kishe me mua. Unë dhe si të tu hapace. Qara? Hapace. Ba, eri udrës që këtu do, po avokat më falë. Dhe ja, këtë njëri do të amonde... Kush me ndoni, bo? Të që? Si mundet veliaj? Me një figurë. Do marrë një figurë të njërë, ke pse merë me këta. Mu t'jenë shumë të mirë, si që i faj, more e duen partinë më shumë, jenë partisë mirë, po ju jenit pa njëra, ja, ta janë të njëri, fa pra ta tre që kishtë fotë, ti e ta përsëshin prapë, se është doktrinë, sotë, ka qënë doktrinë. A, mora, doktri, por e tha këtë avokati, po e diti se qëfar ka gati ky për 14 majnë, e imaginon autokolorë në makina, 5.000 km makina me bitum, asfalt, do të abit Iran? Ka asfalt? Ej, asfalt mbi asfalt. Që janë sa kuadrate këshu në prate? O, më mërzit e shumë një randë. Dhe gjoj vetë tiki në Tiranës, sa bukre e thotë. Vendimi që ka marrë Bashkia Tiranës në mbledhjen e fundit këshillit bashkjak, është që ne të quajmë të gjitha fondet e pashpenzuara nga kriza që nuk u realizuan këto projekte dhe të quajmë të gjitha në rehabilitimin, urbanizimin, asfaltimin, ndriçimin dhe shtrimin e çdo rrugë të çdo njësi e Tiranës. E kemi hapur garën dhe datën 13 nëntor, çdo njësi do të ketë një firmë, një kompani fituse për të siguruar që në çdo vend ku nuk kemi vënë akoma dorë asfalt, zhavor, ndriçim, sinjalistik, ne ta kryejmë brenda këtij viti me këtë buxhet ri dhe me këtë garë që ka realizuar Bashkia e Tiranës. Sa njësi bashkiake ka Tirana? 12. Po di unë sa ka. 10 sa ka? 10, po 10. 10 njësi, e. 10, do bën tendrat tek të 10-at? Nga 30%. Kuj të pruan të shtë letë? Kuj të pruan këtë letë? Si kuj të pruan? Po thana të pruan të letë. E unë ato që dolin që s'jam përdorur. A, që tërmeti nga ato. Ma Gjefri, ri kësh në profil, ri të mam. A më ndi? E zëmë sigur, e mos e ikë nga flamurja Amerikanë, se e dua që tjetë kandidat për kryetar bashkije, një shqiptar Amerikanë, si Gjefri. Qëfar do bëhe ti? Që e zgjodhi dhe New Yorku, Rudy Giuliani, në italian, po... Qëfar, wow! Për një të shqit, sa o dhësirë. O, sa e bukur ishte kjo që ma the. Dhe gjo, po në qëfëse ti do zgjidhesh kryetar bashkije, qa do bëhe ti? Të parën, të parën dhe të vetme, një pjotje, në skazinë, qa do bëhe? Më zhurë e ngushtë. A, është në pak. Qa do bësh, të para në gjë? Do me një shumë mendime nga popullë, jo. Bravo, ja, së më mërë të mëndja. Po si, më koptime të? Ja. Një dy sekretare nga mbrapa të mbanin, qarë do popullë dhe? Në pjetë. Presupozojmë, do? A.
Në 14, në 15 ju u zgjodhët kryetar bashkë. Unë do investoja që ato 10 cm t'i bënim 12 cm. 2 cm bën një tërë luftë. Më ta bëj disi shkon apo? U ka punën 10 edhe 2 cm, 12 cm. 12 cm nuk kanë pak. E, është më mirë të dish se sa të kesh. Po Jeffrey. Mirë. Edhe çfarë bëra unë? Ça the ore? Çneti. Kush të pyet ty më? Ti pas emisionit dhe i pushon nga puna. Më pas kanë dërguar unë thotë, para se të po unë i thash këtij. I them unë ta. Se e dinja, ti do bënjë në një pyetje se ti i ke dhe me dhe ashtu me speco, më mirë thjeshtë. E për pas ka vajtur a i ka thënë mondi, e? Do më thënë... Po, losoni si... E për pas ka pyetur që në qofë se ti do esh kryetar bashkije, qytetarët. Qërë do bësh? Ja. Cila do t'ishte puna e parë që do t'kishit bërë nëse do t'ishit zgjedhur kryetar bashkije? Nuk jam për atë punë. Po çaja hallë të popullit. Kështu se është këta njësë këtë popullë të qaja hallë të popullit. Do kështë puna e parë që do t'bëje? Që do bëje, do rregullosh Tiranën. Nga do e filloje? Po, nga do e filloje. Nga qidi bashkjak, qidi vesha gjithë punë që të bërshë me këtë. Do i rrisë e rogët e do i ullje? Do i rrisë e pa tjetër. Do i rrisë, Do të filloja me përkushtim, për, me maj premtimit një për një që i kam thonë elektoratit tim. Po që gjithë një, po që i mundur. Qa në gjyrë dhe bëjë zërën? Ja, në gjyrë të embrit për shtashme, johëse për gjithë publikun. Respekt. Dhe nuk më pëlqen shumë zyra. Unë jam i terrenit. I terrenit. Në zyrë mjaft pak. Puna parë që do bëje? Po ç'a do bëje? Ja, do rregullonim këtë gjë që i lërin zën rrugën këtu për shembull. Zërimin e rrugës këtu. Po zërimin e rrugës duhet, se s'ka lënë dot, a e shikon? Ja. Edhe makinat e kanë siklet. Valoj. Ç'a bësh? Po tjetër? Fal. Tjetër, mirë që jeni në popullit mos e nai. Pensionistët duhet rregulluar. Gjë e parë tjetër pastrimi i qytetit. Pastrimi i qytetit. Kjo është do si prioritet. Stafin do i qirasi me rush, se shof që pa keni vle rush. Po, në rushis m'del për vete. Respekt. Nëse do t'ishe kryetar bashkije, puna parë që do t'bëje, cila do t'ishte? Qa do t'bëjnë, në mund bëjnë ma kesh se ka bëjnë kryetar i parë. Kështë që nuk bjenë halë të malë, sepse ma kesh nuk do t'veprohej. Pa ju do t'veproni më mirë, thoni, e? Pa, ba, nuk ka ma kesh. Aty ma mërmeni e se piste e fundit e t'keshës. Po t'ishe kryetar bashkije? E. Qa punë do bëje? Puna parë? Ndërte një mund. Një mund e? Se kryetari i bashkisë nuk të jepim duke gjithë. Unë jam pa punë, pa që një asistent të më gëj japim. U zhjo dhe kryetar bashkije, puna parë që do të bëje, cilat do t'ishtë? Që do bëje që më të fuzë njështë në punë? Fuzë njështë në punë? Ha, të do të bëje veli, veli arrejë si dhe vërdoat një ditë, me kohë që sa kandidat që pas ka? Uaaaaa. Dali me dhe neve. Ha? Po të ndyosh mua, Vudi Aja, në mëngjes, në drek, në dark, në tavolinën tuaj. Edhe një Elbar, edhe një shishme, a? Edhe një Elbar, për minë që dhe tete, Elbar edhe që. Vudi Aja! Në qofë se këtë gjuar dhe kemi jekur, kanë dalë shumë kandidat. Po. Do më thënë që unë vetë shpallim kandidat për kryetar bashkije. Unë e kam lënë datën 12. 12 nëntor. Që në 12 nëntor? 12 nëntor. Qatë ngelet nga protesta. Për shumë për fele, unë qofë se do këtë dikur e dirama është aratisur, unë mund vetë shpallim kryeministrë. Primaret, s'do marrë shpjesë në primaret? Qa primaret, ose si kam në shumë, si kuptoj? O, ku do më shmendësh, po. Primare. Qa qërem? Ja një grup kandidatë. Po? Që kërkojnë të njëti pozicion. Ju lutem një edhe, kurdo? Po? Grup, që kërkojnë të njëti pozicion. Po? Mirë po, nuk vendosin këta. Atërë gjbet, voton masa e gjerë. Të gjithë? Po të gjithë, po ti për shemu je i djegur. Pse? Se ty edhe me Malia i vetë nuk ta je. Qatë me abiju me Malia? Votën, o votën! Mua, votën me Malia. Ta je po? Pa vashti je. Po fitoke ti që. Që s'ma e votën me Malia mua? Me Malia e Krasi, Luftinja, Buzi, Buzgalemaj, Glava, Rabia, Izvori, Kostani, shko ti thash gjitha fshatrat. Qesarati, Toqi, ti tani të gjitha, Gjepri, Damsi, jo, Damsi ishte Pelenë, se nga Trova. Ha? Jo, jo, është me Malia, e nga Trova. Ha? Kështë talë kjo, kjo, Blendi Këliqi. Jo, Blendi, jo, jo. Si? Këliqi, e në qënë.
Berlin, Berlin. A, Berlin. Po se, a. Edhe vajti tek ai kushurit i yt. Bërikonak tek ai. Ne ylli. Ne ylli. Jo në kushurit, ne ylli. Ne ylli. Po, është kolonjani, këtë do të tërë. Edhe, shikojnë që. Një shëgjëria shqiptare ka filluar të quaj oligark. Tani, Belin Këllici, që kërkon të vijë tani në krye të bashkisë qytetare numër 1 e Tiranës. A mund të i rendit dot yllit arkivit? Po, 3-4 nga këta emrat këtu. Ylli, me vërtet i ke një djalë të ri përpara, po kam përshtypjen që shpeshherë je shumë cinik në pyetje dhe je shumë... Pyetje cinike nuk ka. Je shumë... Po, kërkoj emra oligarkësh. Të sfidojt me gjesh mua një lidhjet vetme me ndonjë oligark. Ore, kush janë oligarkët? Dhe pasaj këtë më lërë të tja përgjigje. Më lërë të tja përgjigje. Më lërë të tja përgjigje. Ti qenke vetën fytyrën pas keni ndryshe, ti qenke një loj me një vedim. Asë ndryshme për mua. Në që shikohë se për etik, për mua. Për etik, që të ka marrë në emision. Dhe po të them vetëm kaj. Po se ti ishe të partije në dasë në oligarkët, në tavolinë. Ku në dasë në oligarkët? Jo të oligarkët, tjetëri, ishte oligarkët në tavolinë, ishe dhe ti ullë. Dasë në kujtë kam qenë? Po nuk ka rëndësi. Po jo, s'merr me unë jam kësaj dhe s'do të merr me këtë. Ti s'thua asnjë emër. Ta them unë. Kta ka. Ha, thuaj, thuaj, ke blyth. Ha. Ka çfarë për mua? Dhe kanë frikton një emër. I përmend një emër. Atëherë mos thuaj fare, s'ka oligarkë në Shqipëri. Pik. Po mirë më kshua me ndoj unë 5%. Po ke këto artikuj të rilindjes kombëtare shqiptare të para 100 sa vjet. Djali i ri 35 vjet. Po çike këto? Klubi Selanikut. Po çike këto? Po çike këto? Forma për Shqipërinë se do kërkosh bash kryetar në bashkinë nesër. Për Shqipërinë po. Forma. Ua, e bërje, he? Ata se kuptovan që tha, ti ylli ke një djalë të ri për para. Ti, Jeffrey? Ti, Jeffrey? Qërë? Qa ke për para? Ylli ti tha që ke një djalë të ri për para. Mua s'më ke për para, Flori. Ylli ma anash. E, për para. Po anash duhet i të mi gjashjet. Do më thënë, këta e Eliminovi, Ylli. Jo, jo, se Eliminovi, jo, jo. Sepse kjo ka bërë një deklarat. Qa deklarat? Po bëra në kryetar bashkije, nuk njofë për nën dhe babë, asë metën, asë berishën. Ka thënë kë. Ore, do... E, do të bjuta në zjerë është të fjallin nga goja. E, po e ka në kuptimi që do jem strik. A, ta ka të fare, ma stanë, bërshë mëndet arje. Më thuaj ti një emra oligarku? Në shpanë. Më thuaj një emra oligarku? E njësoj e ti. Ha, e më bëra. Dhe gjë. Baba i Tiranës, thë në mënyrë metaforike gjithmonë, sot nuk është Erion Velia, edhe shëndiqet për të ndërtuar, për të ngritur Tirana lartë me kullat vitë, është Edi Rama. Tani, fitoveli. Ike nga primarë, dhe bam, bam, i bërët gjitha, pram fitove. Dore. Tani, dy babalarët, atë keqë. Do t'jene, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Shumë njerëz tani mendojnë që këta dy, ja ku i ka nxjerrë dhe regjia që i paraqiti, do të jenë kryetarët e bashkisë. Nëse zgjidhet Belind Këlliçi kryetari i bashkisë Tiranë, kryetari i bashkisë Tiranë do të jetë Belind Këlliçi. Po. Kaq. Si do bështinë se njëri prej këtyre Berisha Meta ose dërgojnë djem? Djem s'ka Ilir Meta. Do vëjë po. Jo ka një djalë. Ka, ka, ka djalë. E pas së shëjtë, ai po ja dërgoi shkëlqenin për shkakun Saliu. Edhe thotë dua këtë pallat, këtë, siç janë bërë. Ti si do bësh zotëri? Çka do bësh me këta njerëz? Unë do të them diçka ylli. Unë për veten time jam i vendosur që nëse do të marr votbesimin e qytetarëve, mos lejoj asnjë ndërtim, asnjë metër katror, qoftë në parkun kombëtar, qoftë në toka shtetërore për t'i kthyer në truall për ndërtim, siç ka ndodhur rastit ke policia bashkiake, apo qoftë edhe lulishët për t'i kthyer në pallate. Pirth o prift në prill, pirth, i tha ai. Prandaj edhe po doja zdi ku shkon. E dëgjoj diçka tha Ilushari, tha mirë. Ç'a bëhet thua ç'a bëhet? Po këta nuk dinë kë ka nene, kë ka babaje. Çfarë thua? Se duhet të korresh. Jo, e dëgjoj tash, ja ta thot Mondi. Hajde Mondi. Ne më akoma në fazë pajtimi. Po presim një pajtohemi, që pastaj të bëjmë llogarit, sepse nuk e dim si do të bëjmë llogarit kështu, të bashkuar apo të ndar. E kuptoj. Edhe që nuk e dim nga do vënë kalamajt pastaj me babën apo me nanën gjithsesi ndajmë. Kush? Kështu që është momenti më shesh na. E po tani këtë s'po e gjim dot ne, se secili mendon që është krye familjar, por ideja është që Partia Demokratike duhet të ketë një herë të zgjidhë një problem e vetë brendshëm shumë shpejt. Po dhe nuk di kë ka nënë e kë ka babë. Po prindi një herë. Se këtu është të takuar, se e thonë për shumë që ore,
kush është aty komandant, fake off? E din gjithë që është Jeffrey. Kupton? Po sa ta mendojnë që ka një dorë mbrapa që urdhëron Jeffrey. Jo. Nuk ekziston. Unë i lë dritare po. Absolutisht punimi, po jo. Jo. Jeffrey, se ti do zgjidhesh kryetar bashkie, do pranoj ata të toshin dua këtë pallat, dua këtë pallat. A këta oligarkët? Po të marrë një ma kërkoj një ti, apo jo këta. Oligarkët, oligarkët. Ta të gjenë vërimë. Po, po sigur e gjithë vërimë, ata thonë që na 1 milion, 2 milion euro. E më mirë mund ta jetë. Po që fritë më thonë, na një 70, sa përqin do korruptoesht, si kërëtar bashkje, po e doa të sinqertë këta. Si... Vidis... 89. Korruptoar? Shumë pak. Eba. Shumë dy lek pun do t'i bëj dhe unë. Do i quesh i korruptuar i dobët. Dy lek pun do t'i bëj dhe unë. I bësh. Mos më thonë. Dhe. Sepse mos t'a fusi ky. Se ka shpallur kandidaturën e ky. Kujtimi Gjozi. Kujtimi? Ja. Po i shumë. Po të betoj, ma. Po mos bëj u morë t'a shizë në... Po të... O, goni, i belezë në ati gjojnë dhe... Po mundi, ishë për të qesh urdo. Primaret e PD-s Kujtimi Gjozi vetë propozohet si kandidat për bashkinë e Tiranës. Kryetari Partisë Komuniste, Konservatore Albania Kujtim Gjozi ka dorëzuar një kërkesë në selinë e Partisë Demokratike për të bërë pjesë e primareve për zgjedhjen e kandidatit të opozitës për kryetar të Bashkisë Tiranë në zgjedhjet vendore të 14 majit. E po po vurin këtë iku dogjë. Iku, është fati. Jo mori gjysmë të votave, i për lan gjithë. Fiton vërtet Kujtim. Unë ja jap votën. Erion, fati tënd. Si fati tënd? Po se do t'ju marrë këtë gjysmë të votave, që me qa do fitojnë ato tjere? Si do t'ju marrë këtë gjysmë të votave? Vota individuale, thua ti? Po, re, pëse për qatë? Mondi, qa do bëhet? Mondi, tani se mos në ashtu një do zgjetë një kandidat, qa do bëhet? Zirin e kileqë këtë ti dhe eliminojnë që... Po, po i vuri këtë kujë odi... Si, i pasër si figurë. I pasër e shë i se rikë që bëhet. Po, që keme për denë? Dali i pavarur, thua ti? Jo, dali do të thotë se s'kam primare. Mondi, deri të hënën, dua një emër kandidat për në bashkinë e Tiranës të zgjedhur nga fake-off. Hajde. Hajde, futi publicitet tani dhe hajde të qeshim nga pak. E ke parë u dhejsin kur takon këta të rinë? Quna, gjimnaziste, e? Pse i ashtu si dhe? Bulliza. Bullizona? Jo, jo. Apo jo? A e tregon shoqeri, tregon Covid. Pse po të tash unë t'jo unë derë, ti e merë për fjërje? Jo, jo. Për bullizima? Unë këta gjë që më bërë në duke. Po pra, këta fërë, ta përmënd, po. Si të ta bërë në duke? Në duke, ja. Po, në, cilësi. Shikojë, në shumë. Vu. Pse i tërëmë fëmijë të cukjo? Ska bilionin e birkurën e të martorianin e zarë. Shkoj në shkollë paradite, vi, lejë mëse nga të më gocët, jo. Mërdo. Që që e mund, që e bërë? Që që mi e shtri aty nga të më gocët, që bëk shumë? Ti më ti, ore që bëk shumë, dhe shtri aty të lëviz gjishtë asikur këtë espi e ndore, tu nga të më gocët, lejë gocët një gjë. Që bëk shumë, më? Ua mundi. Do të falë të spije, të japu më pastaj. Që bëjnë këta? Po jo, lejnë gozë rra. Ske gjion vikshu. Diri për balë edhe. Merë atë djali mundi ma... Filo bisedën, po, normal. Pa. Pastaj shqipe bëj, po. Shu jo. A më ti me kapuqo, ti e vejt që ka ti me kapuqo. A të lund, hajtë, hajtë. A, ashtu. Qo e që mikrofonin, ja, shqipe që. Urdo. Shqipe që. A, pse o që kapuqën? E, po ta shi këshu është, kur do të bësh të squtin me kapuqë aty, ta shi diri jërë balas. Ka lezete. Se për të folë nga mrava shpini me kapuqë, ato që pse ka ardhur. Me të ndjek. Me më ndjek mu? Po. Nga 1 deri 10 sa? 8. 8. 8. 8. Të tjerë mos më duhet të kitë mua dhe më këthej shëndej duke qeshë se të nëzora këtu, ajde këtu, ajde. Ti, po. Ajde, ajde, mos më futë kohën në kapuq, ajde. Ja në gjithë të gocat shumëve dhe thonë si s'pas ka pikë burnie këquni, ajde. Ajde këtu. Jo ande, jo, këtu ke unë. Jo ande, se di, delja ty dhe ikë me vrapë, ajde. Si e më. Mu. Gjëve thënë,
Mirë sa. Mirë i kullu atje dhe mos bërë më numra. Kemi ati mi gjithlyke, kemi gjithlyke me tuta si puna ime. A ime tuta të bardha Adidas. Ne të Adidasit shifim nga largë, ibe pak. Po, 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 qa mardhën. E, mos e ullë kogën, vetëm ti e me gjithlyke aty, s'ke ku shpëton. Merë mikrofonin. Në qa merë është jenë? Në drogë. Quhem Fabian Basha, studoj për violin, jam një artist i ri. E ke violinën me vete, jo? Fabio? Po. Biri pa. Zira dhe biri pa. Tani? Tani, po se për tonë gjostë e biri violinës pa e tonë. Deri atë ti më lufte. Ai tani tani kam shumë besim në klarinetës. Duket ai. Çopra, hajde. Atë kapa me shpinë që i bide klarinetës. Për sa nxehë, sa. Ah, ah, na vjen mal, moj, na vjen mal. E ti shome. E duan të rinjtë, e duan plejtë, e duan mosha e mesme. Ti tall me këtë i dali përpara. Në gjazhjet. Gjefri, pash një fotografi në Instagram, ishte një vajz, fokus i fotografisë ishin bythet. Kaq. Po mërë do kap elementin... Po pritë do më të gjosh apo jo? Po që kemi kameramanët? Me ndo për të armen të është. Fokus ishin... Po sepse... Pse do thuash ti të thash këtë? Po. Se ti nuk e di... Çfarë funksioni kryen në palestër, nëse bëjnë stërvitje që duan të bëjnë... Po, e... Dëgjoj instruktorin tani se çfarë vlere ka... Mos e shkoj që jemi ullur në bythë, ne. A... Ka dhe urdo. Ka bythë dhe bythë. Shëshëria jonë ka tendencë të përshtatet trendeve. Po. Që trendi aktual është vithet. Po. Të kolme, voluminozë... Po që kam vithët? Pse vithët? Profesor, mi dua ti punoj vithët, pse? Kërëzë të djetë më shumë e gjuhet të rrëzë. Pse? Jo, pse po profesori? Jo, unë së më të them këse, por ideja është që... Profesori shpjegon në... Së djenë më mirë, se më. Djenë më mirë, kanë vetëblestim më të lartë. Pa tjetër, fitojnë vetëblestim. Vetëblestim. Dhe djenë më mirë. Dhe përsa koj duha? Kjo është gjë shumë e mirë dhe nuk jam kundër. Vetë vlerësim dhe vetë besim. Prandaj nuk thonë kotë që kjo ka bythë. Ose... me këto bythë që ka kjo, çanë për parë. Dhe kjo që janë. Të thashtë që... Ja ti bej, e di që më thuash. Ku vetë me këto bythë? Ma... Kam fiksi Mondi dhe Klodin të bërë. Ju ka marrë lumi. Kruz bërë çanë kërë. Nuk marrëm këtu e qeshura. Nesër në 21 është unë, si gjithmonë, në Alpazar. Por, për këtë mbrëmje, për këtë javë, nga unë e Gjefri, një fundjavë të bukur. Lutemi për shi, lutemi të dali nafta, shëndetin mbi të gjitha. Do filloj nga e shtuna. Natë në mirë. Natë në mirë.